Banka e Shqipëris kërkon rishikimin e skemës së pensioneve, ndërsa kërkon që ajo të jetë në përputhje me skemat e bashkimit evropian. Zëvendës guvernatorja Bankës së Shqipëris, Luljeta Mingjozi, në deklaratën e saj në Komisionin e Ekonomisë, gjatë diskutimit të projekt bugjetit 2025, theksoi se skema aktuale mund të kthehet një rrezik potencial për ritmin e rritjes ekonomike. Është një shqetësim shoqëror dhe ne prandaj kemi përmendur edhe sepse nuk është në targetin e Bankës së Shqipërisë, por e kemi përmendur si një rrezik afatgjatë plakjen e popullsisë, instabilitetin e skemës së pensioneve dhe në mënyrë specifike kemi kërkuar vazhdimisht që të shikohet dhe të rishikohet skema e pensioneve për shkak të dinamikave të reja që ka demografia, por edhe dinamikave të reja që ka ekonomia. Shqetësim që skema e pensioneve të jetë e qëndrueshme në mënyrë që të siguroj mirëqenien e shtresave të popullsisë që dalin në pension dhe jetëgjatësia është një komponent që i mban ato gjatë në jetën aktive. Ndërsa drejtori i politikës monetare në Bankën e Shqipërisë, Erald Themeli, vuri në tuki se sa i takon skemën së re të pensioneve, fillimisht duhet të analizohet informaliteti që qëndron në parametra të larta. Nuk mund ta mohojm faktin që në bazë të dënave anekdotike gjithmonë qëndron ka një shkallë relativisht të lartë informaliteti sa i takon pagesës, raportimit dhe pagesës kontributeve shoqërore. Për të arsye, me drejt në gjykimin ton, për para se të eksplorohen temi ose të fiksohen, kalibrohen parametrat e skemës së re të sistemit pagesave, do të ishte të pensioneve, do të ishte udhës që të kuptohet drejt për masat e këtij informaliteti në mënyrë që mos të ngjyrosin ose të devionin parametrat e skemës së re nga ato që mund të ishin optimale. Banka e Shqipërisë po analizon zhvlerësimin e monedhës europiane për pasojat që mund të sjellë në ekonomi, një zhvlerësim i mëtejshëm dhe me ritëm të shpejtë. Zëvendës guvernatorja e parë Luljeta Mingjozi tha se po analizohet situata për të propozuar masa për të ndaluar rënjen e shpejtë të euros. Në një shqetësim goxha i përhapur, Banka e Shqipërisë bashkohet me këtë shqetësim për faktin se më shumë për ritmin, jo për trendin, por për ritmin e zhvlerësimit, dhe kjo është një shqetësim i cili në afat të shkurtër mund të shkaktoj ndryshime ose kosto ekonomike, por në afat të gjatë është për të parë, ne duke bërë analiza shumë të holësishme për të parë se çfarë sjell ekonomisë shqiptare një zhvlerësimi i shpejtë. Pri vitit 2022, kur nisën të reflektohen luhatit e para të kursit të këmbimit, e deri më sot, monedha europiane është vlerësuar shumë përballë monedhës kombëtare lek. Nëse në janar të vitit 2022 euro këmbej në 122 deri në 127 lek, sot ajo po këmbehet me 98 lek me një zhvlerësim prej afro 30%.